ushtarësh, pashkuar para drejtësisë, koka e kryetarit të mafjes së inceneratorëve të Tiranës që është Erjon Veliaj. Po inceneratori, inceneratorët e tjerë nuk mund të lahen sepse kanë një kokë madhe dhe kjo kokë është kryeministri i vendit, ideatori, autori, skenaristi, regjizori i vjedhjes shekullit inceneratorëve. Po skapi partisë jo, sepse skapi partisë nuk i shef këto. Dhe pastaj kanë problem sepse ju ka rënë besueshmëria. Po, po, sepse Ilir Beqa duhet ishte në burg për vjedhjen e miliona euro taksave shqiptarëve dhe jo të akuzohet thjesht shpërdorim detyre. Po ato miliona euro që ju vodhën, që paguajnë taksat Dibranit dhe gjithë shqiptarët, a do të përgjigjet dikush? Për skapin e partisë jo, nuk ka përgjigje për këtë. Po atëherë, si çeka kjo? Drejtësia e re që ne votuam doli nga binarët e shinave që ne dhe shqiptarët donin të ishte. U kthye në drejtësi politike dhe vazhdoi inkuizicionin kundër Sali Berishës dhe liderëve të opozitës. Po pse e themi këtë? E thanë edhe kolegët, pa provë, pa fakt, pa akuzë, është rast unik në botë. Askund në botë nuk ndodh që një qytetar i thjeshtë të arrestohet dhe të mbahet i burgosur pa akuzë. Palere më një politikan, palere më themeluesi i demokracisë dhe pluralizmit shqiptar, palere më njeriu që me firmën e cilit është çdo arritje në 33 vjet e Shqipërisë. Po jo, nuk duan t'ja dinë, sepse skapi dhe drejtësia e re janë institucione tërësisht politike që kanë mision luftën kundër opozitës për të mbajtur në këmb regjimin kriminal të Edi Ramës. Dhe ky krim, siç e thash, nisi dhe bitisi në Dibër. Nisi në 2016, bitisi në 2023. Por rikthehemi edhe ke çështja e Dibrës. Po kjo qeveri nuk njeh limite në shkeljen dhe në dhunimin e qytetarëve të saj. Tani votën ja u kërkon Dibranëve. Por atë skavicën ja u ndërton Dibranëve. Por çfarë është skavica? Çfarë është skavica? Skavica është asgjësim i të paktën 40% të Dibrës. Sepse aty zhduken 30 fshatra tërsisht dhe aty zhduken edhe varret e të parëve, atyre që luftuan edhe kundër osmanëve po edhe kundër serbëve. Aty zhduket një pjesë e historisë së Dibrës. Aty zhduket një pjesë falësore e kësaj krahine. Dhe aty përfundimisht me vendim të Edi Ramës, malet kurorat e Dibrës ikin nga Dibra përjetësisht. Përjetësisht. Disa do t'i qojnë Kukës, disa do t'i qojnë në Mirdit, por Dibrën do t'a shkatroj. Do t'a shkatroj. Po pse? Sepse aty janë interesat e Edi Ramës të qeveritarëve të tij për të bërë biznes. Dhe kjo po bëhet mbi Dibër. Të dashur miq, e thanë dhe kolegët, shikojni rrugën e Arbit. Rruga e Arbit, siç e tha zoti Gjekmarkaj, është bërë si ajo trikoja e Penelopës. Ka nisur dhe kur nuk mbaron. Ka nisur dhe kur nuk mbaron. Por ama nuk harron Edi Rama, që në çdo fushat të vi këtu dhe t'ja kujtoj ju. Do ta mbarojmë këtë fushat, caktojnë afati. Ikën fushata, harrojnë, vjen fushat të tjetër. Ka 11 vjet me një rrugë me dy korsi që se përfundon dhe që talet me Dibrën dhe me Dibranët.